Sa herë kthehem në Tiranë, e shoh këtë vend, këtë qytet akoma më të bukur dhe më bëhet zemra mal. Faktikisht dua t'ju uroj sukses e njeriu që bën të mundur këtë gjë dhe t'ju uroj edhe një herë fitore në këtë gartë të re, gjithmonë pranë teje dhe le ta shikojmë Tiranën e lulëzuar gjithmonë e më shumë.